Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kalon për gjykim dosjen në gërkim të ish kryebashkiakut të Kuksit Safet të Gjici dhe Alma Kaçit. GJKKO me trup gjykuese Atalanta Zeshirin pranoi kërkesën e përfaqësueses së akuzës Manjola Kajana për të kaluar dosjen për gjykim për veprat penale, korrupsioni pasiv sa i përket të Gjicit dhe korrupsioni aktiv për Kaçin. Gjithashtu GJKKO pranoi kërkesën e të pandehurve për gjykim të shkurtuar, por jo ato të përpushim të akuzave. Në seancën me dyert të mbyllur, Alma Kaçi u ka qëndruar deklarimeve të mëhershme duke thënë se kishte sinjalizime se pushtetari vendor abuzonte me detyrën dhe kishte vendosur ta kryente skenarin për të provuar dyshimet sipas saj përmes një investigimi. Ndërkohë Gjicit tha se skenari është i sajuar duke mos kursyer as akuzat. Nuk ka asnjë fakt, asnjë provë, asnjë firme a vendim që të provoj se kam kryer veprën penale. Është çështje sajuar nga ushtar politik, tha Gjici. Kujtojmë se vetëm pak javë pasi ishte rikonfirmuar për herë të dytë si kryebashkiak i Kuksit, Safet të Gjici u përfshi në një skandal seksual në zyrën e punës, ku kryente marrëdhënie seksuale me Alma Kaçin.